tek bledarje dhe tek pritshmëritë e tyre, le të themi në nivel diaspore, sa i përket takimit të Ramës sot. I përmbushi pritshmëritë për diasporën në Greqi, në këndvështrimin tuaj, edhe në të gjitha pritshmëritë që ju mendoni që diaspora ka. Dhe më pas të kthehemi t'i analizojmë me zonjën Gemi që njeh shumë mirë të paktën problematikat e shqiptarëve në Greqi. Dhe në vetë vete këmi qenë kritik nga e kulturi tjilë, në të Edi Ramës në Athina, po dhe të lajmuar me pompozitetë në shtetet ndryshme në Evropë, edhe me të qiturën rjenërqësim i mardhëneve me diasporën, sepse në vetë vete kërëfjada, është mirë të djetë kërëfjada diaspora, por fakti që vota e diasporës enda nuk është realizuar për 11 vite shtashmë, dhe të ne këthen gjithë këtë të bim, miting, në një lloj fushate politike dhe një lloj demagogjie, do të them për te retrospektivës historike që ai nisi nga Omeri deri në ditët e sotme, do të them nuk u adresua ajo që për ne është tema kryesore vota e diasporës. Dhe në vetvete shumë elemente që ai përmendi aty për sa i përket komunitetit shqiptar në Greqi nuk është se politika shqiptare apo dhe qeveria aktuale kanë kontribuar për sukseset e tyre. Janë vetë komunitetet shqiptare atje, që të cilat janë maturuar, janë riorganizuar dhe një farë mënyre edhe duke pasu vështirësitë që janë përmendur tash në disa herë në emisione, kanë arritur të integrohen ato vendet mikpritëse dhe nuk është kjo një merite politikës atje. Pritshmëritë tona, ne, siç e përmenda, ne kemi qenë kritik, sepse kjo qeveri është ajo e cila tashmë, do të thënë, Edi Rama e përmendi me përbuzje fjalimin e tij, po kjo qeveri tashmë njihet për largimin e mbi 1 milion shqiptarëve për gjatë 10 viteve të fundit, edhe për demagogjinë e saj për sa i përket votës diasporës. Nëse rikthehemi pak me që Edi Rama përmendi historikun, pikërisht në vitin 2013 Edi Rama vinte në pushtet duke bërë tubime politike për realizimin e disa drejtë kushtetuese në Greqi. Madje, do të them, njihet shumë mirë dhe autobusët e shqiptarëve që vinin nga Greqia për të votuar në Shqipëri dhe gjithmonë në çdo pas zgjedhje ai shkonte në Greqi me premtimin që këto janë zgjedhjet e fundit në cilat, do të them, kjo drejtë kushtetuese nuk ju mundsohet nga distanca. Në një lloj forme një premtim i pambajtur. I pambajtur dhe po të rikthehemi komunitetin vetë vete, komuniteti shqiptar në Greqi është madje më i marginalizuar nga politika. Nëse i rikthehemi zgjedhjet e fundit në prill të 2021-shit, është e fakt që nuk është përmendur fare në emisione, por vetë komuniteti shqiptar në Greqi u penalizua nga komisioni i Covidit atëherë, ku ju detyrua një lloj karantinimi detyruar për 2 javësh dhe kjo pamundsoi ardhmën e tyre për të votuar brenda në Shqipëri. Dhe kjo më vonë quhet një lloj eksperimenti, domethënë nga Partia Socialiste ndaj këtij komuniteti. Kështu që për ne është patjetër keqardhje që komuniteti vetvete nuk është ngritur në ato lartësi të duhur për të qenë kritik, por edhe emancipuar për kundrejt, jo vetëm Edi Ramës, por për kundrejt palëve politike në Shqipëri. Është e kuptueshme që ka një lloj dysimi të komunitetit atje, sepse është dhe pozicion pak a shumë i vështirë, do të thonë në një vend ku komuniteti ka vuajtur ksenofobinë, racizmin apo dhe inferioritetin të ngrihet kundrejt një kreu qytetit që vjen domethënë dhe dëshiron të ketë kontakt me diasporën, por siç u përmend nuk pati dialog, por vetëm thjesht një fjalim monolog domethënë nga kryeministri.